edhe kur më kanë mbyllë derën me qelë drejtori, më ka ardhë, veç lotë më kanë rrallë që qaqë siklet që më ka ardhë, zdisha asë shumë e ranë më ka ardhë. Presion psiqik, dhe më hanë, sa herë jam hi aty, kom hi në shkollë edhe aj ka zyre në altë, unë e poshtë me mësim dhanës, dilëm jashtë, shkam kje ardhë këtu. Asë mirë më në gjesë, isë më ka këtë, dhe më hanë se ka këtu hiqë, vetëm shkam kje ardhë kështu. Pasi vendosin bulesën islame, mësuesja matematikës Remzia Elezi ishte përjashtuar nga shkolla 2 vite më parë. 30 vite kontribut të mësueses Elezi në shkollën fillore Flamuri Arbrit në rreshtan të Suharekës, nuk mjaftuan që ta bindin aso kohë drejtori Liman Bytyqi që ta lejon të Elezin që ta ushtroj profesionin. 2 vite pas, për shkak të këtij vendimi, gjykata themelore e Prizrenit e ka dënuar ish drejtorin Liman Bytyqi me një vetë burgim e kusht. Ska qenë gjendje asë një kërkim falje më ma bo, a në fund ka thangë që si kërkoj kur falje, edhe shumë një falje si kërkoj. Ky vendim është shumë i rëndësishëm për mu, jo vetëm si për personalitetin tim, po ky vendim është edhe për krejt si mesazh është ky, që dhe më hanë vajzat dhe nonat tona, mamës nuk kanë diskriminune për qëfar do, dhe më hanë për qëfar do veshje, për qëfar do drejte që kanë drejt, edhe mësë me ju muhu e drejta tyne, dhe më hanë si për shamëllë të kjo e jemja që unë kam drejt me kushtetut, kushtetuta më lejon, edhe unë më diskriminuen në qatë mënyrë, vetëm për shkak të mbulesës, se kom pa tudhës edhe më kanë detyru e dej me shku në për gjykata edhe disa e fitova drejtën teme. Elezi tregon se 2 vitet e kaluara në proces gjyqësor nuk kanë qenë të leta. Kur jam marrë për mu lajmërua, dhe më hanë me 20 gusht, e kom pa e një mesar prej drejtorit, dhe më hanë që nesër me armë punë edhe kom shkue. Drejtorit të arsimit a drejtorit? Jo, drejtorit shkollës teme. Si kur krejtve, që shë e ka dërguhe edhe komendua që s'ka me pas problem, adi kur më ka shu mesajin që njësërit me shku në shkollë. Edhe kur shkoj në shkollë, vjen drejtori edhe dera mbyllë, mirë më nxjesi, asë mirë më nxjesi, s'ma ka këtë, dhe më thonë se ka këtë hiqë, vetëm që kam ke ardhë kështu, nuk të lejohet kështu me hinje, ti zban me hinje kështu me këtë uniformë. Po këtë thonë, të një mora drejtorin e drejtorisë të arsimit, dhe më thonë telefon. E thashtë nuk po më lejon drejtori, jo mësu se nuk lejohet, më ka thonë. Edhe kam vërshdue qa ditë kom nejtë jashtë, ata kolik kam nejtë në brenda, kom shkut njësrit për sëri, ka thonë bile mësu do këtu se së të lejohet ty ma, aj drejtori. Edhe masanena kanë shku dhe 3-4 ditë edhe kom lajmëru avokatin. Unë e kom thonë edhe me avokat, drejtori që kam e fillua me avokat, ka thonë kom dujtë pjera se nuk lejohet. E rronë, sasun e përshkruj, bre, sasun e përshkruj. Ti vetëm një rast me ta tregu, kër jem shkue, vetëm pri atim dhe ditve, kër kom shku të shkolla, edhe kër më kanë mbyllë derën me qelë drejtori, më ka ardhë, veç lotë, më kanë rrallë që qaqë siklet që më ka ardhë, zdisha asë shumë e rranë më ka ardhë, zdi me përshkru, bre. Unë e që po thamë, halon traumë me kam, halon kujtese kam, qysh mu po që ajo muë. Pak ditë pas përjashtimit, Elezi ishte rikthyer në punë pas anulimit të vendimit të këshillit të shkollës. Unë ka thonë drejtori jam, do në thonë për masanet njësri kur jam vazhdu me shku në shkollë, nga thonë tiski shka do kështu deri sa ta marrë me një vendim këshilli i shkollës, me që atëherë të një edhe mas 4-5 dite më ka lëshua të farë vendimi që atë vendim që u pa edhe në televizion. Unë e tani 2 ditë si jam shkue, përshkak se jam preashtue. Për tani kër e kom një fjallën e balimu nga remit që duhet mu këthyje mësusja dhe në normalisht që jemi qëtetit në 4-5 ditë mësë me shkue në largomi kretë një punës, se nuk në lejon e drejta. Edhe jam këthyje për sëri, po për sëri drejtori më ka bëhe presion. Presion psiqik, dhe më hanë, sa herë jam hi aty, kom hi në shkollë edhe aj ka zyre në altë, unë e poshtë me mësim dhanës, dilëm jashtë, shkam kje ardhë këtu. Bile një rast ka qenë që dilëm jashtë se unë e thashtë nuk dalë edhe thiri policien. Aj ka dalë jashtë e ka thirë policien, unë e kam marrë telefonin, e kam thirë policien, kur policia po më thotë jo, edhe drejtori e ka thirë. Na erdhëm policia në shkollë,
Tha asë një anin s'mujna me preashtu, e po kemi shkue atje të në polici edhe kemi dhënë deklaratë të dytë. Ky vendim i shkallës së parë ajo shpreson të shërbejë si shembull në rase në të ardhmen, parasiten probleme të tilla. Ju kisha thonë gjithave, kur kanë kësi, do më në kësi loj, diskriminimi mos nalën kurë.